Sipas disa të dhënave që na vijnë nga Eurostat, Dejnstat rezulton se Shqipëria ka nivelin më të lartë të vetëpunësuarve në Europë. Sipas të dhënave, në Shqipëri për vitin 2020 janë 32% e krahut punës në vend, të cilët sigurojnë jetesën e tyre përmes vetëpunësimit. Do të flasim për avantazhet, por edhe për rreziqet që vijnë nga vetëpunësimi në vend. Dhe jemi në studio me zotin Kastriot Surka, ekspert për çështjet e punësimit. Mirëseerdhët, kënaqësi t'ju kemi në studio. Përshëndetje. Atëherë, çfarë na tregon ky nivel kaq i lartë i vetëpunësimit në vendin tonë? Tregon që ne e kemi nga domosdoshmë, nuk kemi opsion tjetër. Opsioni i dytë mbas kësaj mund të rezulton që është emigracioni. Për të mos thënë pastaj që o shkon, domosdoshmë, o do hikësh jashtë, o do jesh i papunë. Pra vetëpunësimi nuk është zgjedhje. Nuk është, është një lloj detyrimi, është një lloj detyrimi i imponuar, si i thon, nga edhe nga kushte specifike. Domethënë, duke qenë se ne trashëguam një numër shumë të madh, si thua, banues dhe punonjës në zonat rurale, pra kooperativat e kozvet, ata detyruan që të finin në qytet. Qyteteve ju mbyll dega e industrive, pra ata nuk kishin mundësinë që të adaptonin nëpër industri. Por pos fakti që do të kërkoni një lloj trajnimi të caktuar, pra në qoftë se do futesh në industrinë e përpunimit të lëkurës, duhet të kishe trajnimin përkatës apo në industritë mekanike të kohës. Po dhe ato nuk funksionuan. Duke qenë se nuk funksionuan, ata erdhën dhe filluan të ndërtonin si thua bizneset e tyre, të cilat ishin të bazuara në, kur themi vetëpunësimin, domethënë ato janë ose biznes individual me shërbimin përkatës, hidrauliku i cili shkon diku. Qartë. Ose një biznes pak më i madh se sa ky, kur them pak më i madh me dy punonjës, të cilët janë në formën e një shërbimi të dytë në kafene apo ku diun, shitore e të vogël që mund të kenë. Dhe zakonisht këto janë biznese të cilët e kanë të ndërtuar marrëdhënien mbi bazë familjare. Edhe kur nuk e shikon gruan e personit i cili është duke shitur aty, ai po prasëri, domethënë, është njeriu i cili është i siguruar, sikur punon pranë saj. Po dhe në kafene është e njëjta gjë, njëri është kamarier, tjetri është tek banaku. Pra kjo është, si thua, ajo çfarë, nuk është se për shembull ka ndonjë lloj tradite të përpunimit për shembull individual, rroba qepës masiv siç mund të ketë për shembull ka zona të caktuara në Itali ku është e famshme për qepjen e këmishave apo të xhaketave, të cilat natyrisht ata e mbajnë. Bilet në ato zona është gati-gati, janë të njëjtit nivel me firmat e famshme Gucci apo çfarë. Po ta marrësh një palpuc nga të tillë përpunues, po është lëkur punues, pra, janë lëkur punues të famshëm, të domethënë në Itali të tillë njihen, domethënë nuk bëhet fjalë për të tilla shërbime. Ne kemi shërbime bazike të cilat janë në zgrip të ekzistencës së tyre. Është për të ardhur keq që numri është i konsiderueshëm krahasuar kjo me vendet e tjera të Evropës, por është një fakt që edhe kur e marrim në konsiderat, madje edhe kur u bë ideja që çfarë do të cili do të ishte pozicioni ndaj një rritje të mundshme të çmimit të energjisë elektrike, kur thamë do të subvencionohen grupet në nevojë, u përfshi edhe ky lloj grupi. Pra, edhe këta konsiderohen sikur janë pothuajse të njëjtë me ata që janë në ndihmë ekonomike apo që janë të papunë apo pensionistët. Pra, është po i njëjti status që ata kanë. Mjafton që ata dalin në mëngjes me një lloj angazhimi, por nuk është se statusi i tyre ekonomik është shumë i ndryshëm nga kjo. Pra, në momentin kur atyre ju mbyllët ky lloj aktiviteti, ata kalojnë direkt në varfëri. E qartë. Nuk është se ata, për shembull, siç mund të ndodhin njëri i cili mund ta mbajë veten për një disa muaj, domethënë me një status të caktuar ekonomik, në raste të tilla niveli i tyre është direkt në një nivel shumë të ulët. Edhe ju shkuat disa dekada më parë tek momenti i kalimit të ardhjes së shumë njerëzve në zonat urbane, por për këto vende të cilat kanë një traditë në sipërmarrje, ky fenomen është i ndryshëm, po thoni, le të themi, mungesa e një tradite më të gjatë në Shqipëri, këtyre 30 viteve të fundit, është
historik i shkurtër, le të themi, si përmarrje në Shqipëri, bën që të ekzistojë ky fenomen kaq dukshëm edhe në vendin tonë? Domethënë, ndryshimi ajo që po mundohem të sjell është referenca nga domosdoshmëria që ka ardhur një person i cili vjen me një kulturë bujqësore, ëh? E qartë. Ai vinte me një status tjetër, domethënë. Dhe vjen në zonat nga zonat rurale në zonën urbane. Dhe sigurisht që ai do të kapi në nivelin më të ulët të mundshëm të zhvillimit të saj. Nuk ndodhe një të gjë, kur ai ka pasur të trashëguar familjarisht, madje është një zanat, madje është konsideruar si një lloj aristokracie e mesme për zonat të caktuara, sidomos po morë, me që mora Italinë, do të thënë të tillë njerëz janë konsideruar edhe në Shqipëri, një pjesë e tyre në kohë më parashme, janë quajtur esnaf. Kanë bërë një zerje esnaf, po, esnafët e qytetit përkatës kanë pasur një lloj statusi të caktuar, i cili nuk mund të konsiderohet që ka qenë një status për të neglizhuar, sepse vetë, si thua, përpunimi që ai jepte, vlerës së shtuar që ai jepte produktit përkatës, ka qenë i konsiderueshëm. Kurse në rastin konkret, këta nuk është se janë futur si rezultati një lloj inovacioni të caktuar, ose si një lloj tradite apo emri, brandi, që ata mund të kenë pasur nga familjet më parashme. Ata janë thjesht kanë gjetur një mundësi për të shitur tek një grup i caktuar pallatesh, apo për t'ju bërë kafen një grupit të caktuar pallatesh aty, të cilën e bërnin të gjithë të tjerë dhe nuk kërkonte në një lloj trajnimi apo kualifikimi, për më tepër nga statistika ta rezultojnë që t'jenë me minimumin e kualifikimit dhe të arsimit, njerëzit të cilët të marrin përsipër të përqindja të vetëpunësuarve në Shqipëri është sa dyfishi i mesatarë së Bashkimit Evropian, e cila është prej 13.3% në fund të 2020-s. E vështirëson kjo konvergimin, bashkimin, integrimin e ekonomisë shqiptare me atë të Bashkimit Evropian? Këta, unë, do më thënë, bile pash në mënyrë, do më thënë, jo specifikisht për emisionin, do më thënë, po vura re, do më thënë, që mbi 20% e bizneseve gjykojnë që me hapjen, ose si kur tishim në fazën për të përfshirë në BE, si zor të mbijetonin eksistencës së tyre në momentin kur do të detyroheshin pastaj që të paguanin apo të shlyenin të gjithë detyrimet sikurse i kanë edhe homologët e tyre në raportin e publikuar së fundmi. Po, do. Aq më tepër për këtë grup njerëzish. Ky grup njerëzish natyrisht që në atë moment do të fillonte të ndjente gjithë pasojat për kaca. Ata kanë filluar që t'i ndjejnë edhe tani. Domethënë, po të shikosh këto shitorët poshtë pallateve, e kanë akoma, por po ti gjithmonë e më shumë shtohet lista. Do të thonë tek ta shkojnë gjithmonë e më shumë njerëz të cilët kanë një lloj statusi ekonomik në vështirësi dhe ja u lejon komunikimi me personin që të vazhdoj akoma unë derisa të më vinë ajo sasia e parave. Por në më të shumtën e rasteve njerëzit preferojnë që të shkojnë nëpër supermarket sepse aty mbarojnë një dorë dhe nuk harxojnë më kohën për katë. Pra, çmimet janë më konkurruese. Po dhe më konkurruese, por më tepër edhe kështu konvinjon, domethënë ai mbaron një set të caktuar, bën një listë dhe mbaron. Pra, kjo që i takon, pra shëmbulli në këtë rast është që në momentin ku ti futesh, kjo të pret. Domethënë gjithmonë më shumë kjo si thua konsumi masiv do të jetë ajo e cila do të shoqërohet. Këta do të mbjetojnë vetëm kur kanë do një gjë specifike për të afruar. Në qofë se aje bën kafe në turke në një mënyrë si që ka në kjerë. Dikush, edhe në qofë se njerëzit e preferojnë një kafe të tilë, dhe më të sa ta justifikojnë eksistencën e këtilë e biznesi. Në të kundër të gjithë ta bijen. Po një të gjë ndodhë edhe me të gjithë lojët e shërbimeve të tjera. Më të nuk besoj që do të kemi, si thuash, eksistencë të këtyre lloj shërbimeve, përpos atyre që merrem me mirëmbajtjen apo me shërbime të ndryshme të IT-s, të cilët do të rriten me po të vetë punësuar të tillë, nuk është se nuk është se ka, por domethënë ata janë si thosh më të strukturuar, më të, po ata janë më kanë një tjetër lloj statusi për të strukturuar në kompani të vogla ndoshta. Po ndërtojnë firma të ose dyqanet për kancë të tyre të cilët ofrojnë shërbime, po ata nuk është se të ofrojnë një shërbim specifik, në më shumë të rasteve ata zëvendësojnë pjesë të caktuara apo pjesë ju lejohet. Por që kjo është ajo çfarë mund të mbijetoj për shkak edhe të faktit që ne shikojmë një lloj shërbimi të tillë edhe në vendet e tjera. Në momentet
Këto gjitha pjesët e tjera, pastaj të shërbime, natyrisht numri i tyre do të bjerë. Unë referohem, meqense juve po më krahasoni me vendet e tjera, italianët për shembull edhe për shkak të kulturës së tyre, që janë, si thua, policentrist në organizim, domethënë aty vazhdojnë që të kemi qytete të vogla, të cilat bjetojnë, domethënë sepse bile madje disa prej qyteteve të tyre të vogla bjetojnë për shkak të produkteve me brende të jashtëzakonshme, siç mund të jenë qytetet e nivelit të Parmës, të cilët nuk janë njësoj si Milano, por ama kanë produkte pjathi apo qumshti, domethënë që shkojnë deri në Japoni, po themi. Pra, domethënë ata për shkak të një kulture të tillë, të cilët bazohen ose ku diun, Piaggio ka lindur nga të tilla qytete të vogla apo zona të vogla, edhe vetë mënyrën e organizimit të tyre e kanë të konsumueshme brenda një lloj qendre të vogël që mund të ketë në lagjen e tyre, në komunitetin e tyre. Kjo gjë ju mbizotron, por ata e kanë të saturuar. Në atë nivel që e kanë, aty do të ngelet, sepse e përdorin për shkak të kulturës tyre. Kurse ne jemi nga që ne jemi akoma të pabalancuar. Në momentin ku ti afron këtij personi që ka një biznes apo një shërbim të caktuar, një opsion punësimi, ai direkt e lë, sepse diferenca është pa aty aty, domethënë, vetëm përveç faktit që ti je detyruar që të. Po dha jo Italia e Madhe ka shumë nuanca. Le të themi jugu me veriun. Jo, unë u nisa nga këto të veriut për shkak të jugu ngjason me me pjesën tonë. Me pjesën tonë. Do doja të shtoja këtu gjithashtu se edhe Greqia ngjason me, domethënë, në përqindje janë më pak se Shqipëria, ne renditemi me 32% të totalit të personave të cilët janë vetëpunësuar, ndërkohë që në Greqi është 28.4, Turqia 19.3, është klima... Pjesë mesdhetare. është, me sa duket, duhet të jetë edhe për shkak të... Besoj që edhe Spanja do të jetë shumë larg. Historisë... Besoj që duhet të ketë diçka që ka të bëjë me kulturën dhe me historinë dhe me mënyrën dhe edhe klima ndikon. Do të thonë të jep mundësinë për një kohë më të gjatë që ti të përdorësh kafenet. Por në Suedi për shkakun ti nuk mund të presupozosh, do të thonë që të kesh nëpër kafenet e këtij niveli, do të thonë, ti nëse do bësh një kafene, je detyruar që ta bësh me një standard të caktuar sepse ajo nuk i mbizatron dot 9 muaj, po themi dimër. Kurse këtu mjafton që ta kesh të mbuluar atë pjesë apo ku diun, në shumicën e rasteve thjesht një gardh në zonat të caktuara e bëjnë atë kafenen, madje shpesh herë ata e ndajnë me një gard me njëri tjetrin, domethënë. Pra investimi për katës i tyre që ta kthejmë është i një niveli minimal. Prandaj do them që ata në momentin kur ky lloj biznesi ju bie, nuk është më mundsa ata kalojnë varfëri. Nuk është se kanë, domethënë, një mundësi. Ata kalojnë në varfëri edhe për shkak sepse nuk është se për shembull janë, si thua, zotrues të një know-how apo disa skillsave apo domethënë disa talenteve që ata mund të kanë. Ai s'ka, domethënë, ajo gjë që kishte, atë s'ka ku e përdor në vend tjetër. Dolëm tek një moment, tek një aspekt shumë i rëndësishëm, arsimimi këtyre njerëzve. Sa të arsimuar janë personat, le të themi nga ajo që shihni ju në tërsinë e saj. Sa të arsimuar janë të vetëpunësuarit në Shqipëri? Besoj që pjesë dërmuese e tyre është me 8 vjeçare, ose me 9 vjeçare në standardin e tanishëm, domethënë. Është me minimumin e mundshëm të kualifikimit. Dhe prandaj them që pjesa dërmuese e tyre në momentin kur rrezikojnë, ata kalojnë direkt në pjesën e, sepse është e shoqëruar e gjithçka. Pra ata e kanë të ndërtuar si një mbijetesë. Dhe ajo që është një mbijetesë e tyre, domethënë gjithçka që ka bërë, ai merr një trapan dhe quhet si i tillë, si i vetëpunësuar, por më thon, po se thiri njëri atë me trapanin për ta thyer atë gjën, ai nuk ka çartë, nuk afron në gjë tjetër. Dhe këtë lloj kualifikimesh natyrisht janë në nivele të tilla, të cilat janë të papërdorshme diku tjetër. Dhe ai nuk mundet ta realizojë dot këtë gjë, domethënë që të shkojë diku tjetër, t'i afrohet një punëdhënësi apo diçka ose aq më tepër një kompanie më të madhe. Në të shumtën e rasteve këta që afrojnë minimalen e çdo lloj shërbimi, domethënë thjesht merr shet, po nuk është se ka ndonjë. Dhe besoj që edhe në statistika është rreth në nivelet e ulta të kualifikimit ky grup njerëzish të cilët
Sipërmarrja është, le të themi, bota biznesit është e pamëshirshme shpeshherë. Por nga ana tjetër, institucionet kanë atë detyrimin e tyre ndaj qytetarëve, ndaj personave, ndaj individit. Si shikohet i vetëpunësuari në sy të institucioneve, atyre që merren me punësimin dhe angazhimin e njerëzve? Kam shtypen që në programet e nxitjes punësimit, i cili është njëri nga, si thua, programet kryesore të shtetit, Ministrisë së Financave në rastin konkret, nëpërmjet shërbimit kombëtar të punësimit, nuk është se i ka këtë grup njerëzish të ketë në konsideratë. Domethënë, ata afrojnë programe nxitje, por edhe kualifikimi, edhe për të hapur biznese, por jo për këtë lloj kategorie. Domethënë, dhe me të drejtë, domethënë në më shumicën në rasteve je i detyruar që ti të marrësh në konsiderat faktin se sa sustainable, sa i qëndrueshëm do të jetë një person të cilën ti po harxhon, po shpenzon dhe më pas ai do të jetë i qëndrueshëm dhe i dukshëm në tregun e punës. Në të kundërt nuk ka sens domethënë që ti mbasi e mbaron trajnimin për kasa, po mbasi ti financon një për ta filluar atë biznes, ai të ngjeci në vend. Dhe nga ky këndvështrim ata nuk kanë në një mbështetje kjo kategori. Ata kanë sigurisht një lloj kategorie, duke siç e thash për shembull energjia elektrike do të rishikohet nëse do të kemi ndryshime të çmimit të energjisë elektrike. Ky grup nuk do të ose do të jetë subvencionuar ose nuk do të rritet çmimi i energjisë elektrike. Pra, konsiderohet të pjesa, si thosh, pasive, jo si pjesë aktive e ekonomisë. Do më thënë, ti nuk e ke në konsiderat në format të ndryshme që ta zhvillosh, ta nxisësh këtë kategori për të shtuar apo për të qenë më vital në tregun e punës. Mënyra se si ne i qasemi këti grupi, do shtë edhe për shkak të fakti që numri është shumë i madh, pra nuk është i saturuar dhe i do të... E qartë. Do veni një... do të biri numrin për katës. Problemi që ndronë të fakti që ne nuk është se kemi shumë ofertat të tjera, dhe më thë nuk është se bizneset për katëse i afrohen tregut edhe këtë grup njerëzish e thithin brënda sajnë. Nuk është se funksionojnë. Dhe më thënë, prandaj dhe që ndronë që neve në Balkan jemi me të tila kuota, dhe po të shikojmë edhe vëndet e tjera, dhe më thënë, Serbia e ka shumë më të urët se sa ne, Macedonia po ashtu, Malizi po ashtu, është sepse ekonomia e shkallës që konsiderohet, dhe më thënë, ekonomitë e mëdhaja, bizneset e mëdhaja, aty kanë filluar që t'jenë shumë dominus. Nësa në Shqipëri, dhe më thënë, këto loj nuk e kemi, për shumë për marë Macedonia, ftoj Volkswagenin për të investuar, ne nuk i kemi të tila për masave. Dhe më thënë, këto brandet e fuqishme, ne nuk i kemi. Dhe nga nga tjetër, numri shumë i madha, është penges për thithjen e këtyre investimeve. Edhe kjo është sepse një pjesë e madhe e tyre nuk është se kërkojnë, domethënë ti nuk je as i papunë zyrtarisht pas i si thua i punësuar në mënyrë të qëndrueshme. Ti je gjithmonë i frikësuar dhe ti nuk je akoma në një pozicion që ti jesh agresiv në tregun e punës. Kur them agresiv, domethënë ai të vetë kërkoj një trajnim apo të vetë kërkoj punë pranë qendrave të punësimit. Dhe kjo gjë e dobson si thua elementet e tregut të punës, pasi ti ke një grup të caktuar njerëzish të cilët janë, por nuk janë. Do të thonë, janë sepse ata gja vazhdojnë akoma që të paguajnë sigurimet shoqërore për shtetin, por nga ana tjetër, domethënë ata nuk është se kanë vitalitetin për katës që ose të jenë të sigurt në këtë që po funksionon. Domethënë në përlagjet tona ne shikojmë riparim këpucësh, që njëre ka aty, diku tjetër, një vend tjetër. Pra janë, domethënë ju luan me pak gjë qiraja e si thosh objektit që ata marrin. Imagjinoni se çfarë vitaliteti ka ai në atë treg. Domethënë jam i bindur që në shumicën e rasteve këta janë objekt i një mbështetje edhe nga të afërmit e tyre që i punojnë në emigracion, pra jetë emigrantë. Vitaliteti dallohet edhe për një i munguar, dallohet edhe për një element tjetër. Një numër shumë i lartë i personave në moshë, le të themi të thyer, të cilët angazhohen dhe punësohen. Një kiosk e vogël, një person i cili aty anës, një cepi rrugë, le të themi, që shet diçka. Është tipike, domethënë. Është tipike sepse ai me siguri ndjen të nevojshme, domethënë e para një shqyrë që është fizikisht në gjendje për ta mbajtur, domethënë këtë gjë. Së dyti, ose nuk ka fare pension,
ose e ka aq të urët sa që është i detyruar që të dali të bëjë atë shërbim apo atë lloj pune. Dhe këtu vim tek fakti që ata janë të konsideruar në zgrip të varfërisë. Domethënë ata kalojnë për një herë në një moment që janë, në mos qofshin edhe ashtu siç janë, shumë shpesh janë pjesë e varfërisë. Domethënë në më të shumtën e rasteve jo vetëm këtu, po themi edhe fermerët në Amerikë nuk bëjnë si thua, kur bëjnë shumatorën e shpenzimeve dhe të fitimit në fund të vitit, nuk fusin punën e tyre, e cila po të kishte qenë punë me pagesë diku tjetër, do t'i dilte me humbje biznesi për katës. Kjo ndodhë rëndom, në, po të themë edhe në Amerikë. Po një të gjënë ndodhë edhe në pjesën e këtyre njerëzve. Dhe më thënë, këta nuk arrin do të kuptojnë që në më të shumë të në rasteve këta e kanë të bazuar, me qënë se e kam këtë qoshen e shpisë të pa përdorshme, dhe më thënë, po dalë dhe po shesë aty, e ka këthyre në pjesë biznesi. Por në fakt, a i nuk nëzirë më shumë se sa po ta kishtë dhënë atë me qera. Dhe më thënë, po t'i hymë të tila kalkulimeve, dhe më thënë, ata janë gja në varfëri, por nuk bëjnë një loj e sapi të caktuar të cilë t'i nëzjeri. Dhe kjo është dhe arsyeja që ata dalin në moshat të thyre, sepse nuk është se për shumull vjen si rezultate një loj tradite, si kurse e thash, për shumull, një roba qepës i cili është në një, ka pasur një emër të caktuar dhe vazhdojnë që klientela për katës ta respektoj duke i vajto për të maruar shërbimet që a i ofron, dhe a i përshka këtë moshës po vazhdojnë që ta luaj ose kërkon që ta trashgoj të një pasardës. Nuk është ky tipi i gjës. Këtu në të tila rase është thjesht që a i del, shpesher është edhe në presionin e familjes e cila ka nevojat për kacë dhe shikon atë se një personi cili duhet të siguroj dhe a i për të bërë këtë gjë, është i gatshëm që të afroj këtë të dalin. Me shkujt e prirur mësë shumë ti. Sigurisht që a i ndjen me datë, duke qenë se jemi dhe një shoqëri e cila nuk kemi këtë, e kemi këtë loj ndryshimi në mentalitet ku është a i që mbanë, duhet të mbajë, duhet të siguroj të po shtylla familjes, sigurusi i ushqimit për familjen, është i detyruar pastaj që ti dali për Zotë dhe. Por jo të pak të janë rastet kur ti shikon edhe gratë në moshë të cilët kanë dalë shesin banane, apo shesin produktet të ndryshme në rrugë, madi shpesh erë janë bërë dhe objekte mediatik, dhe më thënë kur kanë dorëfyrë policia, sepse shesin pa jo në tregjet për kace, por në shumicin e rasteve këto që tregtojnë, dhe më thënë janë femra, por edhe meshkujt. Një panoram duhet thënë ti si gri e kësaj situate. Anon shumë më tepër nga e zezë. Në më thëmë, për pak gjë ata janë në komplet të zezë. Është, si nga përsa i përket pasigurisë. Edhe nga të ardhurat për kace, ata janë në zgrip të të qenërit të varfër. E gjithë këllë e kontingenti, shumica e tyre, janë në të tila nivele. Të falenderoj që ishe këtë mëngjes me ne, që nga sotë këtë panoram, jo fort optimiste, le të themi, për ekonomin, por realiteti është i këtillë. Kënaqësi për mua.